Ilirikum tham që është gjiru në disa shtetet botës, Bosnjë, Kroacia dhe Itali. Po. Pse s'ka gjirime në Kosovë? Do më thonë, kime në thirë në i herë tjetër, bashkë me ne i Ministrët Kulturës, ose diçka, Ministrët Financave e tjera, që ta shtjellojmë, se kjo është temë shumë madhe, po shumë shkurt po ta tregoj. Ky film ka pas një qëllim që gjirohet në Kosovë, bile kemi gjetë dy lokacionet mrekullueshme. Ka qenë Rugova, fshati Shkrel, lagja Shkrel, dhe miku emri, ka pas ndodhë një tragedi atje shumë e madhe, në Prizren, po miku Restelic, faleminderit, Restelic, edhe fshati Restelic, ca lagje Kodra aty, mirë po përshkak që Kosova nuk e ka akoma një gjë që quhet në rajon Rabat, kthimi Rabatit, do më thonë, i të rajoni, pas Nesh dhe Shqipëris, fatkecisht, akoma nuk i ka miratu Rabatin. Qa nën kupton ajo? Është kur ekipët e huja, televizive, klipeve muzikore, në përgjësi audiovizuele, vine, gjirojnë edhe i shpenzojnë 1 milion ose 2 milion vendin tonë më randa një mui, shtetet në rajon kthejnë prej 20% vederin 30%, ku e di unë, Greqia e ka rrit në 20% të investimit të dëshmuar në vendin tonë. Kjo është promovim për vendin, është promovim 100% për vendin, pa pare, dhe është një këthim i cili i mundëson producentit lokal që tjetë pjesë e projektit. I tërë rajoni e ka. Mereni me men, po du mi ju treguve që për Dubrovnikun, mas Game of Thrones, sa është rritë turizmi në Dubrovnik. Ekzistojnë statistika, informacione, sakt se sa është rritë. E kjo na vjen edhe neve. Do më thonë njerëzit ta shkojnë Dubrovnik jo për shkak që është një qytet i lashtë, romak, më thet thash, por shkojnë edhe për shkak që është gjiru. Edhe nëse ka shku, shkojnë edhe një herë vetëm shkojnë për shkak të Game of Thrones. E neve na nevojitet kjo. Kroacia ka shumë të avancum, Serbia po ashtu, Maqedonia, Malizi, të gjithë pas nesh edhe Shqipërisë. Dhe duhet shteti urgjent me intervenu dhe Ilirikum nuk është gjiru në Kosovë. Për këtë arsye, sepse producentët dojnë një rikthim të investimeve që i bëjnë. I bie praktikisht si me këthy të vëshën dhe tatimin fitim, paka shumë.